Kryeministri Thaçi bën thirrje për mobilizim lidhur me fillimin e negociatave për marrëveshjen e stabilizim asociimit. Serbët kategorik kundër flet votimeve me simbolet e shtetit të Kosovës. Qeveria e Kosovës i dorëzoi Bashkimit Evropian strategjinë për kalimin e kompetencave nga EULEX-i tek vendorët. Policia konfiskon 243.000 euro të falsifikuara e dyshuara një 30 vjeçare përkatësisë bosnjake. Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin qendror të lajmeve në televizionin publik të Kosovës. Kosova do të nisë negociatat me Bashkimin Evropian për marrëveshjen e stabilizim asociimit në vjeshtë të këtij viti dhe do t'i përfundojë ato në pranverë të vitit të ardhshëm. Tani më ekipi negociues pothuajse është gati për të nisur këto negociata. Me këtë rast, kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi ka thënë se Kosova është unike në të ardhmen e saj evropiane. Liberalizimi i vizave dhe nisja e negociatave për marrëveshjen e stabilizim asociimit janë prioritete të vendit në rrugën drejt integrimit evropian, ndërsa institucionet tona duhet të përkushtohen edhe më shumë për plotësimin e kushteve për dy proceset integruese drejt BE-s. Kështu tha kryeministri i vendit Hashim Thaçi gjatë takimit të parë të grupit negociator për marrëveshjen e stabilizim asociimit. Megjithatë, kreu i qeverisë nuk ka dhënë ndonjë datë se kur qytetarët e Kosovës mund të lëvizin të lirë në zonën Schengen. Se përket liberalizimit e vizave, siç e kemi thënë, shumë herë deri më tani, procesi i liberalizimit e vizave është proces të cilin qytetarët e vlerësojnë më së shumti, pasi që në fakt liria e lëvizjes pa viza përvend prioritet kryesor të kësaj qeverie. Përveç kësaj, kryeministri Thaçi ka kërkuar përkushtim më të madh të gjitha mekanizmave për sundimin e rendit dhe ligjit, ndërsa u ka bërë me dije antarëve të qeverisë që ky proces nuk ka të bëjë me agjendë politike, por është interes shtetëror i vendit drejt antarësimit në BE. Kërkoj nga secili që aktivitetet dhe obligimet që dalin nga procesi i liberalizimit e vizave dhe negocimi i marrëveshjes së stabilizim asociimit të trajtohen me prioritet më të lartë të mundshëm. Kjo nuk ka të bëjë me agjenda politike të asnjë partie politike. Kosova ka qenë, është dhe do të mbetet unike sa përket të ardhmes evropiane, edhe sa përket spektrit politik, vullnetit qytetar, por edhe një unitetit të plot gjithë qytetar pa dallim etnie. Ndërkaq, lidhur me marrëveshjen e stabilizim asociimit, Ministria e Integrimeve Evropiane dhe njëherësh krye negociatore për MSA-n, Vlora Qitaku, tha se marrëveshja do të jetë bazë ligjore për gjitha hapat e radhës që do të merren për aderimin e Kosovës në Bashkimin Evropian. Një proces i suksesshëm negociator kërkon hierarki të definuar qartë organizative, procedura të thjeshta dhe të qarta, ekspertizë teknike dhe involvim të gjithë akterëve politik dhe shoqëror, përfshirë biznesin, akademin dhe shoqërinë civile. Negociatat për marrëveshjen e stabilizim asociimit pritet të fillojnë në vjeshtën e këtij viti për të përfunduar në pranverën e vitit të ardhshëm, ku do të jenë 11 fusha të negocimit. Ndërsa fushën më sfiduese antarët e qeverisë kanë konsideruar të jetë ajo e sundimit të rendit dhe të ligjit, duke përfshirë këtu luftimin e korrupsionit dhe krimit të organizuar. Qeveria e Republikës së Kosovës u ka dorëzuar zyrtarëve të Bashkimit Evropian strategjinë përmes së cilës kërkohet bartja e kompetencave nga misioni e EULEX-it tek autoritetet kosovare. Përmes kësaj strategjie, e cila është publikuar ditëve të fundit në media, ekzekutivi përmend faktorët të cilët dëshmojnë përgatishmërinë e institucioneve të Kosovës për periudhën pas përfundimit të mandatit të EULEX-it. Qeveria ja ka prezantuar Brukselit zyrtar një strategji të tranzicionit që parasheh bartjen e kompetencave ekzekutive nga EULEX-i tek institucionet relevante të Kosovës në një mënyrë të koordinuar me qëllim që ky mision i Bashkimit Evropian të përfundojë mandatin e vet deri në qershor të vitit 2014. Qeveria e Kosovës ka shprehur qëndrimin se nuk ka nevojë për asistencë nga EULEX-i as për zbatimin e marrëveshjeve të dialogut Kosovë-Serbi. Sipas dokumentit i cili është publikuar në media thuhet se sasia dhe referencat e asistencës së domosdoshme në zbatimin e marrëveshjes për normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi dhe planet e mëtutjeshme të zbatimit përcaktohen nga rezultatet e grupeve të punës, shumica e të cilave nuk janë përfundimtare. Që është më rëndësishmja qëndrimi i qeverisë së Kosovës është se
me gjithë domosdoshmërinë maksimale të EULEX-it për sundimin e ligjit në 4 komunat në veriun e Kosovës. Tranzicioni në pjesë të tjera të shtetit nuk duhet të mbajtur peng i pranisë në atë pjesë të shtetit dhe se tranzicioni nuk duhet të mbetet i papërmbushur si pasojë domosdoshmërisë së pranisë së EULEX-it në veri, thuhet në strategjinë e qeverisë. Qeveria ka shprehur qëndrimin se Kosova nuk do të ketë nevojë për EULEX-in as në fushën e hetimit të krimeve të luftës. Sipas dokumentit, për shkak të ndjeshmërisë së këtyre rasteve dhe mungesës së gatishmërisë së prokurorëve dhe gjykatësve lokal për të punuar në raste të tilla, qeveria e Kosovës gjithnjë ka pohuar se juridiksioni për ndjekjen dhe gjykimin e këtyre rasteve duhet të mbetet kompetencë e EULEX-it deri në qershor të vitit 2014. Pas qershorit të vitit 2014, institucionet e Kosovës do të jenë plotësisht të afta që të merren dhe të trajtojnë këto raste të vetme. Qeveria ka shprehur zotimin se pas një viti Kosova do ta luftojë edhe korrupsionin vet. Edhe pse kjo fushë është e lidhur ngushtë me fushat e lartë përmendura të kapaciteteve politike, hulumtuese dhe prokuroriale, qeveria e Kosovës gëzon një mbështetje të madhe për rritjen e kapaciteteve për luftimin e krimit të organizuar dhe korrupsionit, kryesisht nëpërmjet monitorimit, mentorimit dhe këshillimit, thuhet në dokumentin që është prezantuar Brukseli zyrtar. Mes të tjerash, në këtë dokument thuhet se qeveria do të vazhdojë të ketë mbështetje në këtë fushë nëpërmjet projekteve asistencës së drejtë për drejtë të zyrës së BE-s në Prishtinë dhe kështu ekspertiza e domosdoshme BE-s do të sigurohet nëpërmjet tyre. Ekzekutivi kosovar ka shprehur gatishmërinë që të mbështesë ekzistencën e dhomës së veçantë të Gjykatës Supreme, si e tillë për më shumë se 5 vjet, duke filluar që prej tani. Po kështu, ka ofruar në parim mbështetje të mëtutjeshme teknike, siç kërkohet nga dhoma e veçantë të Gjykatës Supreme, me qëllim që të ndihmojë efikasitetin e dhomës. Sipas strategjisë, një ndryshim në përgjithësi duhet të ndërmerret për sa u përket trendeve pasuese. Strukturat që aktualisht drejtohen nga EULEX-i duhet të fillojnë të bashkëkryesohen menjëherë dhe të drejtohen plotësisht nga stafi lokal deri në fund të vitit 2013. Qeveria ka vlerësuar se Këshilli Gjyqësor i Kosovës dhe Këshilli Prokurorial i Kosovës janë në gjendje të uprinë institucioneve pa ndonjë ndihmë të mëtutjeshme të EULEX-it. Megjithatë, qeveria ka ruajtur qëndrimin se mbështetja domosdoshme pas përfundimit të mandatit asistues të EULEX-it mund të jepet edhe më pas në formë të ekspertizës në rast nevoje. Dokumenti përmend edhe çështjen e mbrojtjes së dëshmitarëve. Aty thuhet se EULEX-i duhet ta ndihmojë Kosovën në iniciimin dhe arritjen e marrëveshjeve me shtete tjera me qëllim të mbrojtjes së dëshmitarëve. Përderisa për të gjitha këto çështje është kërkuar kalimi i detyrave nga EULEX-i në institucionet e Kosovës. Ka një pikë që kërkohet vazhdimi i ndihmës së evropianëve përtej gjysmës së vitit të ardhshëm. Megjithatë, duke pasur parasysh se ndihma e njësitit ndërkombëtar të bashkëpunimit ligjor të EULEX-it ishte siguruar për Kosovën me kërkesat e shteteve që nuk e njohin pavarësinë e saj. EULEX-i duhet të marrë në konsiderat ofrimin e ndihmës në transmetimin e kërkesave, duke vepruar si një kanal komunikimi ndërmjet Kosovës dhe shteteve që nuk e kanë njohur atë për kërkesat e ndihmës juridike ndërkombëtare, thuhet në strategjinë e qeverisë për bartjen e kompetencave nga EULEX-i. Përvërsuesit e EULEX-it ja dorëzuan Agjencisë së Regjistrimit Civil të Kosovës kopjet e vërtetuara të 1550 librave AMS, të cilat janë marrë nga Serbia. Zyrtarët e EULEX-it bëjnë të ditur se janë dorëzuar dosjet e plota për 2 komuna, Kamenic dhe Viti, të cilat përbëhen prej kopjeve të vërtetuara të librave AMS origjinal me të dhënat për lindjet, martesat dhe vdekjet. Këto kopje janë përgatitur dhe vërtetuar gjatë 2 muajve të kaluar si pjesë e një projekti me bazë në Nish, në të cilin përfshihen EULEX-i, Zyra e BE-s në Kosovë, Këshilli Danes për Refugjatësi dhe ekipet nga Kosova dhe Serbia. Vlerësohet se në Serbi ndodhen gjithsej rreth 12.000 libra AMS. Vazhdojmë me lajme të tjera. Autoritetet serbe shprehen të vendosura për të mos i pranuar fletvotimet me simbole kosovare për zgjedhjet e 3 nëntorit në veri. Madje këtë e shohin si një element për t'i friksuar serbët që të dalin në zgjedhje. E njohësit e këtyre çështjeve thonë se do të ishte pa kuptimt që të ekzistojnë 2 lloje të fletvotimeve. Në zgjedhjet lokale të 3 nëntorit, fletvotimet do të jenë të njëjta në gjithë territorin e vendit, pasi ato do të mbahen sipas ligjeve të Kosovës. Kështu ka deklaruar ditë më parë për ETK-n kryetare e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Valdite Daka. Ndërsa në një intervistë për mediat serbe, Daka ka deklaruar se deri më tani nuk është diskutuar se si do duket logoja në fletvotimet e zgjedhjeve të ardhshme. Në anën tjetër, njohësi miri i procesit zgjedhor Adnan Merovci thotë se këto zgjedhje janë në hijen e marrëveshjes së Brukselit. Sipas tij, çështja e 2 palë fletvotimeve në këto zgjedhje është e pakuptimt. Me rëndësi është që fletvotimet jetë unik dhe vetëm një,
dhe nuk pres dhe nuk ka mundësi të jenë dy lloj fletvëtimesh, dhe e dyta, mendoj se çmimit që duhet shumica në këtë rast shteti i Kosovës i dominuar për shqiptarëve të bëj maksimumin e lejum ligjor dhe kushtetues që serbët t'i bëjnë të marrin pjesë në zgjedhje, sepse është një standard dhe është një test i madh në përgjithësi për demokratizimin dhe integrimin e ardhshme që po i synojmë. Banorët serb nga veriu i vendit, të përkrahur edhe nga përfaqësuesit e tyre, kanë paralajmëruar bojkot të zgjedhjeve nëse flet votimet për zgjedhjet në veri përmbajnë simbolet e shtetit të Kosovës. E ky paralajmërim i serbëve për ekspertin e çështjeve kushtetuese Riza Smaka është një spektakël i përgatitur mirë nga ana e serbëve. Qytetarët serb, një numër i konsideruar i tyre, janë të privilegjuar nga Beogradi politik, edhe ato janë instrumente, janë mekanizma që veprojnë, ju lutem, pa presion, pa qëndrim parimor, të stabil të pushtetarëve tanë, të qeveritarëve tanë, pa ushtrim të influencës proaktive të Unionit Evropian në Beogradin, nuk mund të arrijet asgjë në implementimin e marrëveshjes saj përket zgjedhjeve. Pavarësisht deklarimeve të autoriteteve kosovare se zgjedhjet do të mbahen sipas ligjeve të Kosovës dhe standardeve ndërkombëtare, shefi i zyrës për Kosovën në qeverinë e Serbisë Aleksandar Vulin ka thënë se për Serbinë është e papranueshme që flet votimet për zgjedhjet lokale në Kosovë të kenë simbolet shtetërore të Kosovës. Prishtina po duket si kundërshtari më i madh i zgjedhjeve dhe i kret asaj që është arritur përmes marrëveshjeve në Bruksel. Nëse kështu po duan të bindin serbët të mos dalin në zgjedhje, atëherë ne do të mendojmë masa që do të pasojnë. Prishtina po i trembet përfundimit se serbët mund ta marrin fatin e tyre në dorë përmes këtyre zgjedhjeve, andaj kësaj po i trembet. Në bazë të marrëveshjes Prishtinë-Beograd në zgjedhjet lokale në komunat veriore, misioni OSBE-s do të ketë rol lehtësues. Sonte në emisionin Subvencioni, cili transmetohet drejt për drejt nga ora 21, eftuar është zëvendës kryeministri Edita Tahiri, e cila do të vlasë rreth marrëveshjeve me Serbin për çështjet e telekomunikacionit, energjisë, trepçës dhe ujmanit. Ecim tutje me zhvillimet e tjera. Një jetë në luftë dhe paqe është libri autobiografik i sekretarit të përgjithshëm të Kombeve të Bashkuara Kofi Annan, botuar nga Penguin Press në New York, i cili përshkruan 8 vitet e tij në postin e shefit të organizatës botërore. Përveç luftës dhe gjenocidit në Ruandë dhe në ish Jugosllavi, një segment e librit e përbën edhe lufta në Kosovë. Libri autobiografik Një jetë në luftë dhe paqe i ish sekretarit të përgjithshëm të Kombeve të Bashkuara Kofi Annan, botuar nga Penguin Press në New York, përshkruan 8 vitet e tij në postin e shefit të organizatës botërore që nuk ishin pas sfida për të dhe paqen ndërkombëtare. Përveç luftës dhe gjenocidit në Ruandë dhe në ish Jugosllavi, një segment në librin e tij përbën edhe lufta në Kosovë dhe kundërshtimet diplomatike të vendeve anëtare të përhershme të Këshillit të Sigurimit rreth ndërhyrjes dhe autorizimit nga organi ekzekutiv i OKB-s si ruajtësi i paqes dhe sigurisë në botë. Kofi Annan sipas librit ka mbështetur ndërhyrjen ushtarake në Kosovë edhe pa një sankcion nga ana e Këshillit të Sigurimit. Libri është një rrëfim i sinqert i Annanit për ngjarjet më të rëndësishme të 20 viteve të fundit që paraqiten qartë dhe në mënyrë koncize. Duke rikujtuar sulmin e Serbisë mbi Kosovën, Annan thot se fushata serbe para së gjithash kishte një qëllim, të largojë dhe të vrasë sa më shumë shqiptar të Kosovës. Ish shefi i OKB-s përmend pastaj fjalimet e tij të ndryshme para, gjatë dhe pas intervenimit të NATO-s, duke bërë të qartë se ndonse në një pozitë neutrale, ai megjithatë mbështeste ndërhyrjen ushtarake dhe këtu bën një analogji me siç thot intervenimin e kirurgut për shpëtimin e jetës. Nga mesi i fushatës bombarduese të NATO-s kundër pozicioneve ushtarake serbe në Serbi dhe Kosovë, Annan thot se ishte angazhuar për një rol më aktiv diplomatik të Kombeve të Bashkuara. Mirpo ai nuk e fsheh se Shtetet e Bashkuara të Amerikës donin që OKB-ja dhe ai personalisht të ishin sa më larg menaxhimit të konfliktit. Për lexuesit që duan të identifikojnë heronj dhe kriminalët, libri ofron materiale të mjaftueshme, vlerëson librin gazeta Christian Science Monitor. Zëvendës ambasadori i Kosovës në Kroaci Urtak Hamiti ka raportuar para Komisionit Funksional në lidhje me skandalin e shkaktuar në Zagreb.
Raportimi i tij në lidhje me atë ndodhi ditë më parë në Zagreb që i kushtoi atij me humbjen e kësaj pozite, ka qenë mbyllur për mediat. Pas skandalit në Kroaci, zëvendës ambasadori Urtak Hamiti është paraqitur para komisionit disiplinor të formuar nga Ministria e Punëve të Jashtme. Ai ka dhënë versionin e tij rreth skandalit, mirë po zyrtarët të ministrisë nuk kanë bërë të ditur se çka ka deklaruar Hamiti para komisionit. Sipas tyre, derisa komisioni të verifikojë deklaratën, sqarimi i tij rreth skandalit nuk do të bëhet i ditur për opinionin publik. Ato që ka raportuar zoti Hamiti nuk është për publikun, i mbetet komisioni funksional që të vazhdoj punën dhe të analizoj deklaratat e tij. Komisioni funksional pashtu do të kërkojë një raport policor nga autoritetet kroate, i cili do të arrijë shumë shpejt në Kosovë, mund të merr pyetje edhe përfaqësues tjerë, do të thotë duhet i lëmë hapësirë komisionit që ta kryejë punën e vet. Për më tepër, Berami thot se Hamiti do të pres vlerësimet e komisionit në afat prej 20 ditësh, ndërsa nuk jep detajet e tjera rreth takimit të sotëm. Urtak Hamiti, pas arrestimit në gjendje të dehur nga autoritetet policore kroate, është tërhequr nga misioni në Kroaci. Zyrtarët policor në rajonin e Prizrenit kanë sekuestruar 468 kartë monedha 500 euroshe, që kapin vlerën 234.000 euro. E dyshuar në këtë rast është një 30 vjeçare nga Bosnja, cila pasi është konstatuar se ishte në ndikim të substancave narkotike, me urdhër të prokurorit është dërguar për ekzaminim në spitalin e rajonal të Prizrenit. 468 kartë monedha 500 euroshe që kapin vlerën 234.000 euro janë sekuestruar nga policia e Prizrenit pasi njësitet patrulluese të stacionit policor të Prizrenit kanë arritur të informohen se një femër e moshës 30 vjeçare me prejardhje nga Bosnja posedon këtë shumë të hollave pa mbulesë. Personi është ndaluar nga policia, por pasi që është parë se ajo është në ndikimin e substancave narkotike, me urdhër të prokurorit është dërguar në spitalin rajonal të Prizrenit për ekzaminim. Policia i ka sekuestruar këto të holla dhe ato gjenden në lokalet e drejtorisë rajonale të policisë, bën të ditur zëvendësdrejtori rajonal i policisë në Prizren, Lumni Graishta. Veprimet e para fillestare, ekzaminimi fillestar tregon që ato të holla mund të jenë të dyshuar, mund të jenë të falsifikuara dhe njëkohësisht prejardhja e tyre është e dyshuar, nuk ka mbulesë për të hollat e saj. Personi dyshuar është një femër rreth 30 vjeçare, shtetase e Republikës së Bosnjës dhe Hercegovinës, e cila për momentin momentin e arrestimit ka qenë në ndikimin e drogave dehse dhe ka qenë e pamundur që të intervistohet. Personi dyshuar mësohet se është futur në Kosovë nëpërmjet kufirit shtetëror në mënyrë të rregullt, pasi 30 vjeçaria posedonte pasaport dhe dokumentacion të rregullt. Nën Kolonel Graishta pohon se gjatë verifikimit është vërejtur se kartmonedhat kanë të njëjtin numër serik, gjë që përforcon dyshimin se këto të holla janë të falsifikuara. Pjesa e suvatimit të tavanit në një objekt banimi në lagjen Bregu i Diellit ka rënë, por nuk ka shkaktuar lëndime në njerëz përveç dëmeve materiale. Pronari i objektit zotohet se do ta bëjë përmirësimin duke premtuar se ky do të jetë rasti i fundit i kësaj natyre. Familja Berisha pati fat në fatkeqësi. Në njërin nga dhomat e banesës së tyre kishte rënë shtresa e suvatimit nga tavani. Isha në momentin të hekuros. Në atë moment vetëm e kum një zhurmë shumë të madhe si me u dridh toka, edhe për një moment sa i kum këqyrë tavanin naltë e kum pa copat e mdhaja të ra. Zoti na ka pështu në atë mënyrë dhe fatkeqësia në faqe thojnë. Jam shumë e lumtur që më ka pështu fëmijën. Keni kontaktuar me pronarin apo ai i cili ka bërë këto punime? Po, kemi kontaktu me njëherë ka ardhë, me njëherë ka vizitu në gjarje në rastin, është këto momentalisht, jenë sjellë shumë mirë me neve, po këto ka ndodhë, nuk di tjetër çka të thëmë. Ky rast le të jetë për të vetëdijsuar në të ardhmen, për të mos u marrë me pasoja, thot pronari i kompanisë që ka ndërtuar objektin. Fatkeqësisht ndoshta ka ndodhur për shkak një pagujdesie që është bërë suvatimi në një trashësi ndoshta më tepër se sa lejohen normat e ndërtimit. Kjo është një, publikisht po e pranoj se është një pagujdesie jo në radhë parë e ekipit të mbikëqyrjes tonin, pastaj edhe të nën kontraktorit cili ka pasur përsipër dhe përgjegjësitë që suvatimi të bëhet me norma standardi. Kërkoj falje publike edhe prej pronarit shfrytëzuesit banesës,
Kështu që ne këto shumë shpejt dhe do të riparojmë. Familja Berisha dhe punëkryesi megjithatë krahas shqetësimit janë të lumtur që gjithë kjo kishte përfunduar vetëm me dëme materiale, ndërsa për rastin është informuar dhe policia e cila me të marrë informacionin kishte ardhur në vendin e ngjarjes. Në ditën ndërkombëtare të tyre, të rinjtë e Kosovës kërkojnë angazhim më të madh në proceset vendimarrëse. Mungesa e hapësirave rekreative dhe papunësia janë disa nga problemet që të rinjtë prezantuan në konferencën Pjesëmarrja dhe aktivizimi i rinisë në Kosovë e organizuar nga Ministria e Kulturës në bashkëpunim me misionin e OSBE-s në Kosovë. Mungesa hapësirave rekreative, papunësia mos integrimi i tyre në proceset e shumta vendimarrëse janë preokupime të cilat i shfaqen të rinjtë kosovar në ditën ndërkombëtare të rinisë. Kur kërkojmë mbështetje për organizimet ose aktivitetet që na dëshirojmë bë, ata nuk janë në mbështetjen tonë, se gjithmonë janë zonën me punë ose nuk kanë kohë për ne. Do me thënë nuk është puna që s'kemi mbështetje, po ata gjithmonë e marrin si arsyetim jo kohën për neve. Sa i përket sportit, nuk kemi asë një klub përveç klubin e mundjes, gjithë rinja dhe më thonën aty mundet edhe muarktumi me qënë atë mënyrë, sepse është gjithë shka për shembull futbol nuk kemi, edhe mëse kemi pas klubin e futbolistik Shari, tash nuk funksionon, edhe mëse kemi pas një ndërfushën ma të mirë në region Gjilonit, tash nuk e kemi. Po ku e kalon ma shumë t'ikon e liri rinja ju? Na për kafiteri, kafiqe, qështë. Për kujdesje dhe përkrahje më të madhe nga institucionet e Kosovës, ishin kërkesat që të rinjtë kosovari parashtruan në konferencën me temën Pjesëmarrja dhe aktivizimi i rinisë në Kosovë, e organizuar nga Ministria e Kulturës në bashkëpunim me misionin e OSBE-s në Kosovë. Drejtues të Ministrisë së Kulturës theksuan se kanë bërë investime të shumta në rregullimin e legjislacionit për të rinj. Vendi ynë ka pak vite që ka hyrë në periudhën e vërtetë të shtetëndërtimit dhe jo pak sfida na kanë përcjell dhe na përcjellen edhe sot në gjitha sferat e jetës. Mund t'i gloj klishe, por unë e di saksisht dhe besoj shumë për ju që jeni marrë drejt për drejt, e dini saksisht se institucionet e Republikës Kosovës janë munduar që me të vërtet ta kenë fokus të veçantë rinin në gjitha fushëve veprimtarit e dikasterëve të ndryshme qeveritare, por edhe në nivelet të tjera të organizimit institucional. Rreth 40 deri në 50% e popullatës në Kosovë është nën moshën 25 vjeç, gjë që e bën Kosovën të jetë në mesin e vendeve më të reja në botë me popullsinë më të re. Andaj përfshirja dhe angazhimi i rinisë në zhvillimin e shoqërisë së Kosovës është tejet i rëndësishëm. Pjesëmarrja e rinisë në politikat vendimarrëse mund të jetë përgjigje e sfidave për zhvillimin e rinisë. Njëherësh institucionet gjetse të vendit premtuan se në të ardhmen e afërt në disa qytete të Kosovës do të ndërtohen qendra rekreative, të cilat do të jenë në shërbimin e të rinjve për zhvillimin e aktiviteteve të shumta edukative dhe kulturore. Në ditën botërore të rinisë, Komuna e Prishtinës ka inauguruar objektin e qendrës rinore në lagjën Bregu i Diellit, i cili kohë më parë ka shërbyer si strehimore. Kreu i Prishtinës Isa Mustafa tha se hapja e kësaj qendre do të jetë një mundësi e mirë ku të rinjtë do të mund të zhvillojnë aktivitetet e tyre. Në ditën ndërkombëtare të rinisë, kryetari i Prishtinës Isa Mustafa inauguroi objektin e qendrës rinore në lagjën Bregu i Diellit në Prishtinë. Mustafa tha se do të jemi të përkushtuar që kërkesat e rinisë të përmbushim maksimalisht duke u fokusuar edhe tek kushtet për rinin në mjediset rurale të Prishtinës. Do të bëjmë përpjekje që varësisht prej nevojave të Këshillit Veprimit Rinor, të japim edhe hapësira tjera në nivel të lagjeve dhe nivel të fshatrave, për arsye se kemi fshatra shumë të nduna në komunën e Prishtinës ku jemi të interesuar që rinia të ketë hapësirat e tyre për të vepruar. Krahas fondeve të cilat na janë vënë në dispozicion, edhe ne si trita dëshmojmë vetën që krahas masovizimit të këtyre aktiviteteve vërtet të shërbejmë grupit fokus për cilën edhe do të përkujdesemi, edhe do të ja u bojmë përditshmërinë pakës më të lehtë duke ofruar aktivitete rekreative, sportive, kulturore të fushave tjera varësisht prej kërkesave dhe nevojave tyre. Krijimi i hapësirave të reja, rekreative, sportive dhe merremetimi atyre ekzistuese ishte dhe mbetet në objektivat e komunës së Prishtinës për të krijuar kushte më të mira për rinin, u tha me këtë rast nga zyrtarët e komunës së Prishtinës. E ndërkohë, Lidhja Demokratike e Kosovës ende nuk e ka caktuar kandidatin për të garuar për të parin e Prishtinës. Drejtuesit e këtij subjekti politik konsiderojnë se ende ka kohë për të nominuar kandidatin.
Kreu i LDK Sisa Mustafa ndonë se je premtime se do të realizohen shumë projekte në këtë komunë, nuk sqaron nëse do të jetë ai që do t'i realizoj projektit apo ndonjë bashkëpartiak i tij. Do të saktojmë në afat, do të ne kemi kohë deri në fillim të shtatorit që të bëjmë certifikimin e kandidatëve. Jemi në procedura të rregullta dhe atë do ta bëjmë. Kryetari AKS Ramush Haradinaj sot ka vizituar komunën e Rahovecit, me çrast ka takuar familjarët e heronjve Xhelal Hajda dhe Selajdin Mullabazi. Heronjtë e Kosovës, Xhelal Hajda dhe Selajdin Mullabazi, përkatësisht Toni e Mici, paraqesin vlerat tona kombëtare, prandaj ndërrimi për ta dhe të gjithë dëshmorët tjerë asnjëherë nuk është i mjaftueshëm. Kështu është shprehur kryetari i Aleancës për Armërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, gjatë vizitës që i bëri sot Rahovecit. Punë një ditë që e sotmja, e fillum me homazhet që bom të Toni e Mici, ashtu si kanë emrat e luftës, pa të mundësi me qenë edhe në familje. Ne kemi pas tradit me qenë familje ma me regull, po për shkak mungesave që s'kam qenë në Kosovë. Përgjithësi sot edhe një herë u kthym atje ku ishim, me qenë ma afër njerëzve, me qenë me njerëz me Rahovecin, me njerëz që e meritojnë edhe respektin, po edhe për krahin e gjithve, gjitha institucioneve të komunës, po edhe nivelit nacional. Po gjithmonë sakon në Kosovë, Ramushi e ka përcjell vizitat në këtë familje edhe në familje tjera. Po ne, si familjar, jemi ata të cilët mburemi me shok të vllavit të cilët i ka sot. Ramush Haradinaj gjithashtu vizitoi edhe Këshillin e Bashkësisë Islame në Rahovec, Teqet, Halvetia e Rufai, me çrast të shpritur ngrohtësisht nga përfaqësuesit e tyre. Haradinaj ndërkaq është shprehur i kënaqur me të arriturat e udhëheqjes komunale në Rahovec. Ai premtoi se në të ardhmen Rahoveci do të gëzojë mbështetje shumë më të fuqishme institucionale, sidomos në sektorin e bujqësisë. Lëvizja Vetëvendosje ka publikuar rezultatet e zgjedhjeve të brendshme si dhe kandidatin për kryetar të komunës së Shtrpcës. Kjo lëvizje ka bërë të ditur se nominon Ali Halimin si kandidat për kryetar të komunës së Shtrpcës. Të ndjekim në vazhdim deklaratën e kreut të Vetëvendosjes. Shpesh herë është e pamundur të bëhet dallimi midis komunës legjitime të Shtrpcës dhe strukturave paralele, krejt kjo për faktin se këto struktura veprojnë brenda vetë objektit komunal të Shtrpcës. Strukturat paralele shfrytëzojnë 6 zyre brenda objektit komunal dhe mbledhjet e kuvendit i mbajnë në ndërtesën e komunës legjitime. Drejtori i Drejtorisë së Urbanizmit, Dimitri Rajqević, lëshon dokumente zyrtare pa logon e Republikës Kosovës, vetëm me logo komunale, ndërsa Drejtoria e Katastrës flet posedimet e tokave e lëshon ende me logo të një. Në përdyer të zyrave komunale është vetëm emblema e komunës, ndërsa ajo e Republikës së Kosovës mungon. Në vazhdim dishim bllokun e lajmeve me zhvillimet më të reja nga bota. Pavarësisht kërcënimeve të mëhershme, autoritetet egjiptiane kanë vendosur të mos i shpërndajnë protestuesit dhe kampet e përkrahësve të ish-presidentit Morsi. Në deklaratën zyrtare, forcat e sigurisë kanë thënë se ky vendim u mor për të shmangur gjakderdhjen. Mediat egjiptiane kanë thënë se ky vendim erdhi pasi përkrahësit e Morsit përforcuan kampet e tyre, duke rrezikuar kështu 10 viktima të reja në rast të intervenimit ushtarak. Ndërkohë, ligjvënësit egjiptian kanë marrë vendim të zgjasin paraburgimin për Mohamed Morsin për edhe 15 ditë të tjera. Aktualisht, Morsi ballafaqohet me akuza për keqpërdorim të pushtetit, shkatërrim të ekonomisë lokale, si dhe bashkëpunim me forcat e huaja. Qeveria britanike ka thënë se është duke konsideruar fillimin e procedurave ligjore kundër Spanjës, pasi Madridi zyrtar vendosi kontrolle të ashpra në kufirin mes Gibraltarit dhe territorit spanjoll. Qeveria spanjolle insiston se këto kontrolle janë më se të nevojshme për të ndaluar kontrabandën, përderisa Britania i quan ato presion politik. Marrëdhëniet mes dy vendeve janë përkeqësuar pasi Madridi ka thënë se po planifikon të kërkojë që OKB-ja t'ia kthejë sovranitetin mbi Gibraltarin, të cilin Spanja ja dorëzoi Britanisë në vitin 1704. Britania, e cila insiston se ka të drejtë ligjore mbi këtë pikë strategjike, gjithashtu mbështetet edhe në 2 referendume të organizuara, në të cilat më shumë se 95% të banorëve të Gibraltarit thanë se dëshirojnë të mbesin pjesë e mbretërisë britanike. Së paku 2 persona kanë humbur jetën dhe 13 të tjerë janë zhdukur pasi tajfuni Utor goditi brigjet e Filipineve. Sipas meteorologëve, ky është njëri ndër tajfonët më të fuqishëm që ka goditur vendin në 20 vitet e fundit, dhe mediat kanë njoftuar për dëmet e mëdha ekonomike dhe infrastrukturore.
Më e goditur është provinca Aurora, ku tajfuni shkaktoi rrëshqitje të mëdha të dheut, të cilat kanë mbuluar një pjesë të madhe të rrugëve. Pritet që otor të shkaktoi dëme në Filipine dhe së paku 24 orë, kur do të hyjë në territorin kinez. Të nderuar shikues, këto ishin të gjitha informacionet që i veçuam për edicionin e sotëm. Ne ju falenderojmë për vëmendjen tuaj. Mirupafshim.